Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu dhe kryetari i Partisë Agrare Agron Duka ishin në fjerë në mbështetje të kandidatit për kryetar bashkie të opozitës. Për fatin e keq, sot Shqipëria është në kolapsin e vet ekonomik, social dhe politik. Prandaj një detyrë tjetër e rëndësishme e opozitës është ndërtoi polin moral të kësaj shoqërie, referencën drejt së mirës. Ky lloj pushteti i mbështetur vetëm një dorë ka sjell stagnacion dhe arrogancë. Besoj se edhe këtu ke ju, siç është rastin Durrës edhe në gjithë Shqipërinë, janë të njëjtët njerëz që përfitojnë nga pushteti. Sipas Mediut e Dukës, çdo vot për Partinë Republikane dhe Partinë Agrare është vot opozitare i qytetarëve.